ne kam kërkuar të gjithë kryetarët e bashkive, përfshirë edhe kryetarët e bashkisë tuaj, që të angazhohen drejt për së drejti me fermerët. Dhe bashkia të hyjë në një fazë të re të luajtjes dhe të rolit të ortakut të drejt për drejt të fermerëve. Në këto pika agrumbullimi apo pika agropërpunimi. Si një aksioner që është dhe garant që stimulon bashkimin e fermerëve, Ministria e Bujqësisë, përmes fondeve europiane, përmes fondeve kombëtare, por edhe përmes garancisë sovrane për bujqësinë që i jep qeveria, të ndihmojë drejt për drejt. Ne kemi ende shumë fermerë që nuk e marrin niptin, sepse i trëmben, nuk e di se çfarë, i trëmben taksave, i trëmben detyrimeve, por në rast se nuk je i paisur me nipt, nuk mund marrësh asnjë mbështetje.